Dita ndërkombëtare e romëve i gjen ata në kushte të vështira dhe pa punë, një pjesë e konsiderueshme e tyre ditën e kalon rrugëve duke kërkuar lëmosh. Komuniteti rom në Maqedoni edhe pse nuk janë të paktë në numër, ndjehen të diskriminuar. Mahmut Mehmeti nga qyteti i Tetovës, i cili jeton në Shkup, thotë se ky komunitet është lënë pas dore si klasa më e ulët e shoqërisë. Ai është lypës dhe thotë se nëse nuk e bën këtë punë, nuk do të mund as të mbijetojë. Mehmeti për çdo ditë përballet me sharje dhe fyerje nga më të ndryshmet. Si na këshirish me të lip, me shkojmë lip, mi bëjmë, po dikush na jep, dikush nuk na jep. Po dikush na shajnë, ne s'kina gjë bëjmë, se pjesa jetojmë, nuk ka as njëse këtu, as punë, as njëse s'ka. Por Romë, shkojnë në për shishe, shkojnë në për samafora, lipim, bojnë. Që shtu si njerë, me thonë si njerë, si s'ka, e në shkojnë me lip, në për shishe, hekra. Ersen Selmani nga Shutka thotë se sëmundja e tij dhe barerat që duhet t'i konsumojnë e kanë detyruar që të dalë rrugëve për të kërkuar lëmosh. Nëse nuk shkoj të kërkoj lëmosh, nuk do të mund të has ushqim. Më shajnë shumë njerëzit, por edhe më fyen. Unë jam i sëmur me epilepsi, nëse nuk pi barnat mund të sëmuren akoma më shumë, kështu që shkoj të punoj për të bërë të holla për barnë. Ndërsa vështirësia e jetës së grave të këtij komuniteti është tregim më vete. Atyre ju duhet të kujdesen edhe për edukimin e gjeneratave të ardhshme që të mos e pësojnë fatin e tyre. Gjelan Mehmeti thotë se çdo ditë bëhet edhe më e vështirë. Unë këtu e kam shumë të vështirë. Nëse nuk shkoj të kërkoj lëmosh, mund edhe të vdes për bukë. Është shumë vështirë. Nuk di dhe çfarë t'ju them. Nga Komiteti i Helsinkit thonë se janë të shqetësuar me jetën e vështirë të komunitetit rom, sidomos në komunën e Shutorizarës, ku sipas tyre në këtë vendbanim mungojnë kushtet elementare për jetë dhe përballen me shumë vështirësi ekonomike dhe urbane.